Edhe gjatë fundjavës, në zyrat e pritjes së qytetarëve, ka njerëz që dorëzojnë dokumentacionet për të përfituar bonus trejimi, pasi banesat e tyre rezultojnë të pabanueshme si pasoj e dëmtimit nga tërmeti. Deri më tani, Këshilli Bashkiak në Durrës ka miratuar dy lista me 3.863 qytetarë, ndërkohë që të tjerë vazhdojnë të shtohen, pasi procesi nuk është mbyllur ende. Nga një vëzhgimi bërë sot nga kamera e televizionit Adrianet, rezulton se qytetarët vazhdojnë të aplikojnë për bonus edhe në ditët e fundjavës. 726 banorë të Durrësit kanë përfituar deri më tani bonusin e qiras, që është përndarë në ditët e fundit të muajit dhjetor, ndërkohë që qytetarët e tjerë të përfshirë në listat e miratuara nga Këshilli Bashkiak do ta përfitojnë atë në ditët e para të muajit janar. Nga ana tjetër, ndërkohë që ka kaluar rreth një muaj e gjysmë nga tërmeti shkatërimtar, banorët e Durrësit presin hapjen e dritës jeshile, që do të mundsojë riparimin e banesave të tyre. Brenda muajit janar pritet të dalë fatura përfundimtare e dëmeve të shkaktuara nga tërmeti në Durrës, ndërkohë që do të jetë konferenca e donatorëve dhe fondet që do të mblidhen prej saj, që do të mundsojë akordimin e fondeve për ndërhyrjet në shtëpi private edhe apartamente. Pak ndërtues deri më tani ka nisur punën për riparimin e dëmeve në pallatet e ngritura prej tyre, ndërsa për ato pallate ku ndërtuesit nuk kanë marrë përsipër kryerjen e punimeve, ato të fundit pritet të realizohen nga kompaninë ndërtimi të kontraktuara nga qeveria. Ndërkohë, procesi i akostatimeve në teren vijon edhe në ditët e para të vitit 2020. Durrësi është qyteti më i prekur nga tërmeti i 26 nëntorit, ndërsa ende nuk ka një faturë përfundimtare të dëmeve që pas lëkundjeve të forta sismike shkaktoi 23 viktima dhe rrapshoi shtëpi, pallate e hotele.